fastidios contratos, se fazes parte desse momento. Esse é o time do primeiro filme. Coligo ka qenë përkeshën dhe përbetetit për organizimin me gjithë stafit. Duke parë në gjithësit e punë e punës për objektet, si nga ana gjeologjike, nga konstruktorët dhe gjithë stafit objektetit. Ne ndaluam pak më parë në një pikë ku po bëhen shpimet pra për të pasur të gjithë studimet gjeologjike të zonës dhe më pas për të vazhduar me studimet dhe për të kuptuar të gjithë situatën dhe si mund të vendoset baseni. Në periudhën e gushtit jemi marrë me kontratat me palë të treta, të cilët objektet kanë kontraktuar mot me zonën në kërkesë të qeverisë shqiptare për të zhvilluar projektin. Si dhe pjesa e Buildit, kompani italiane, e cila është një nga më të famshmet në ndërtim me digave në botë. Pra, ajo që na gëzon është që projekti do shifet nga tre palë dhe do kemi oponencat të gjithë inxhinierëve. Sot datojmë në 50 inxhinierë, profileve të ndryshme, që bashkëpunojmë me Bechtel dhe në Kesh në ditën kohë. Praktikisht kjo fazë shkon në 16 muaj për të arritur dhe për të gjetur mënyrën e financimit të kësaj vepre dhe në 18 muaj për fillimin e vonit gurit parë themelit për këtë vepër. Praktikisht tu do ketë gurit themelit, tu do ketë dërmimet e parë se një sekundërta. Megjithatë unë do kesha të thoja që fakti që jemi gjendur të gjithë në Tiranë dhe sot këtu pikërisht në zonën ku do filloj ndërtimi i digës, pra me të gjithë menaxherët e Bechtel, gjithashtu dhe të gjitha kompanitë e tjera që janë përfshira në këtë projekt, realisht quhet iniciimi i kësaj pune zyrtarisht. Duhet të thënë që Skavica nuk është thjesht një vepër, është një ëndër që ne sot po e shkelim dhe po e bëjmë realitet dhe me të vërtetë rrugës tek vinim nga Kuksi deri këtu, po mendoja që sa shumë kemi folur, sa shumë është punuar, ndoshta kemi dëgjuar shumë, kemi qenë fëmijë për shumë vite 80, se çfarë do ishte Skavica dhe ndërkohë sot po e shikojmë realitet. Tani është koha për të bërë një brief, pra një informim me inxhinierët e Bechtelit dhe për të kuptuar se si do funksionojë. Neil, please, the floor is yours. Okay. Pra mund të themi që në këtë lugin të bukur është vendi ku Skavica do të ndërtohet. Për afërsisht në gjysmën e luginës është vendi ku do të ndërtohet diga. Në këto momente jemi në procesin e kryerjes studimeve se ku do të jetë me saktësi vendodhja e digës. Për ata që janë pak më pranë mund të shohin digën që është në gjysmë dhe gjysma tjetër do të jetë nga ana e majt. Uji për rezervuarin do të jetë përpara dhe lumi do të rrjedh në këtë mënyrë që rrjedh dhe sot. Ky është projekti që ne po shohim të ndërtojmë. Si që shikoni, ne kemi filluar gërmimet e para, por duhet të bëjmë dhe disa gërmimet e tjera për të parë dhe vërejtur gjeologjinë e gurit në këtë zonë. Në javët në vijim do të punojmë me bashkinë dhe autoritetet lokale për të ndërtuar më shumë rrugë kantieri që të na lejojnë aksesin për tek gryka, për të marrë dhe për të gërmuar pak më shumë që të caktojmë vendodhjen e saktë të digës. Beyond the hills here. Për te i kodrave, si dhe thash më parë, do kryejmë studimet të mëtejshme për të kuptuar matësinë rezervuarit, por edhe për të kuptuar dhe limitet mjedisore që mund të ketë vetë. Mund të themi që gjëja që nuk jemi të sigur dhe që është pak e paditur është tek gjeologjia, që është gjithmonë një risk. Sigurisht që ky është një vend shumë i bukur, dhe malet janë shumë të bukura dhe ne duam të punojmë në një mënyrë që të mbrojmë mjedisin e bukur dhe të mos bëjmë ndonjë dëm mjedisit ku ne jemi. Ky është një risk. Përveç kësaj është edhe puna me komunitetin lokal. Mendoj që deri tani angazhimi që kemi parë dhe tak
ndikime me komunitetin e vogël këtu që kemi vizituar ka qenë shumë pozitiv. Por sigurisht që duam të punojmë me komunitetin e gjerë që të shohim se si mund ta bëjmë projektin një sukses për ta, si dhe për ne. Është kënaqësi sot që të shkelim në tokën ku do të ndërtohet hidrocentrali Skavices, një ëndër e të gjithë shqiptarëve dhe me të cilën ne jemi rritur dhe të jemi këtu sot dhe të konkretizojmë pra atë çka ka qenë thjesht një projekt apo një ëndër në sirtar është shumë e rëndësishme. Tek vinim këtu po diskutoja me bashkëpunëtorët e mi, me ambasadoren Kim, edhe me bashkëpunëtorët tanë të kompanisë shumë të njohur Bechtel, se kjo nuk do jetë vetëm një vepër e infrastrukturës kritike. Duke ndërtuar Skavicën në këtë zonë, ne kërkojmë të arrim disa parametra të cilët kanë të bëjnë me sigurinë energjetike. Dhe siguria energjetike më shumë se kur në ditët e sotme, tek shohim se çfarë po ndodh në tregjet ndërkombëtare me mungesën e fosileve apo me mungesën e gazit, apo qoftë edhe me masat e reja të cilat janë marrë për të dekarbonizuar situatën e krijuar nga prodhimi energjetik. Sot shikojmë që në tregjet ndërkombëtare energjia po shitet me diferencë shumë të madhe nga ajo që shitej para një viti, duke krijuar kështu probleme dhe mungesa të mëdha dhe duke e bërë çmimin të kapi limite të pa parashikueshme deri në sot. Ndaj siguria energjetike është thelbi I këtij projekti të rëndësishëm. Shqipëria prej kohësh po mundohet që të rrisë kapacitetet e prodhimit vendas, duke krijuar kështu një mundësi më të madhe të mbulimit të nevojave të tregut dhe duke e kthyer Shqipërinë në një vend eksportues të energjisë së rinovueshme dhe jo në një vend importues me çmime të mëdha të cilat krijojnë probleme shumë të rëndësishme financiare në buxhetin e shtetit. Duhet thënë gjithashtu që ky projekt është një projekt mjaft I rëndësishëm sepse është një projekt me impakt social. Zona në cilën Skavica do të ndërtohet, do të jetë një zonë e cila do të marrë tërë vëmendjen dhe tërë zhvillimin e infrastrukturës, por për më tepër do të jetë një zonë e cila do të ketë mundësi të tjera zhvillime. Pra, këtu me përfundimin e këtij hidrocentrali do të fillojë një epokë re për zonën e Kuksit dhe Dibrës, të cilat mund zhvillohen nga ana turistike për shkak të infrastrukturës që do të ndërtohet në ndim të hidrocentrali. Ne pam që vetëm sot për të krijuar rrugët e aksesit, pra për të nisur një proces për sa I përket studimit që ne po kryem, janë krijuar rrugë aksesit e siç tha dhe inxhinieri të mirëpritura nga komuniteti. Kështu që imagjinoni se si do të jetë situata këtu në përfundim të kësaj vepre gjigande, një nga veprat më të mëdha që kemi ndërtuar deri më sot në Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu duhet të thonë që ka qenë një shqetësim I qeverisë shqiptare, të cilën e kemi ndarë me kompaninë Bechtel, dhe një nga arsyet pse kompania Bechtel është përzgjedhur është eksperienca e saj për të menaxhuar dhe për të trajtuar me kujdes të gjithë impaktin social të infrastrukturave kritike, si gjatë ndërtimit, ashtu edhe gjatë operimit. Kështu që unë jam shumë e sigurt që gjithçka që ne kemi adresuar, ata do të akomodojnë në projekt duke qenë të kujdesshëm dhe duke komunikuar me publikun. Është detyrë e jona dhe ne kemi nisur prej kohësh dhe do vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë, që të mbajmë në kontakt të gjithë banorët e zonës apo të gjithë komunitetet që preken nga ky projekt kaq I rëndësishëm për të dëgjuar nevojat e tyre, për të shpjeguar nevojat e këtij projekti dhe se si ne duhet të mbështetemi nga ta dhe për të akomoduar deri në përfundim të projektit edhe më pas gjithçka që do jetë e nevojshme për shpronësimin e tyre, për akomodimin e tyre dhe për sistemimin e tyre të mëtejshëm. Dua të jap fjalën ambasadores Kim, pasi ka qenë një nga personat më mbështetës të këtij projekti. Nuk do të gaboja, po të thoja që pa mbështetjen e saj, unë nuk do kisha arritur që të krijoja këtë grup ekselent ekspertësh, nuk do të kisha arritur që të kisha mbështetjen e një nga kompanive më të mëdha të ndërtimit të infrastrukturave kritike. Kështu që I takon asaj që të thotë po aq sa dhe unë mbi këtë projekt. Very kind. As you know, when I arrived here in Albania, we made very clear that we have three priorities: democracy, defense, and business. Sikurse jeni në dieni, kur unë bërrita në Shqipëri, unë e bra shumë të qartë që kemi tri prioritete: demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin.
As it happens, last night we also celebrated the 30th anniversary of the re-establishment of diplomatic relations between Albania and the United States. Dhe madje vetëm brëm kemi festuar 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënies diplomatike mes Qytetit të Bashkuara dhe Shqipërisë. I think we've done some tremendous things on democracy, defense. We've had the largest military exercise ever earlier this year. We're moving forward on justice reform and we're seeing real results. And now on business, we are going to move forward despite any obstacles. Sikur të jeni në dieni, ne kemi bërë përparim. Për sa I përket për shembull mbrojtjes, ju jeni në dieni që Shqipëria pati mundësi të mikpriste një nga stërvitjet më të mëdha ushtarake të Ballkanit. Gjithashtu jeni në dieni në frontin e demokracisë. Ne kemi bërë përparim, siç është për shembull gjithë mbështetja për reformën në drejtësi dhe për sa I përket biznesit, ne do të vazhdojmë të ecim përpara pavarësisht çdo pengese. And I know you've heard me talk about the opportunities that exist in the north that should come to the north. So it's a great pleasure to be here in Kukës and to be seeing this very important project being undertaken by one of America's greatest companies. And we're still in the early phases, but all of us, I think, are looking forward to seeing what can become of this historic business proposition. Dhe si kurse më keni dëgjuar, unë jam shprehur gjithmonë për rëndësinë të sjellit më shumë mundësi ekonomike në veri të Shqipërisë dhe është vërtet shumë kënaqësi që ndodhem këtu në Kukës. Së bashku me një nga kompanitë më të mëdha dhe më të shkëlqyera amerikane, jemi vërtet shumë të kënaqur që ndodhemi këtu në fazat e hershme të këtij projekti dhe presim me kënaqësi të shohim se çfarë do të ndodhë më tej. Faleminderit. President, I believe that you should say some words. Thank you very much. On behalf of Bechtel, I'm delighted to be here. Bechtel, jam shumë I gëzuar që jam këtu sot. Ky është një projekt mahnitës në një pjesë mahnitëse të botës dhe në një pjesë të botës që ne jemi mësuar tashmë për të punuar, prandaj jemi shumë këtu që jemi këtu. Dua të them që fokusi ynë këtu është që të sigurohemi që ky projekt të trajtohet në mënyrën e duhur, duke u angazhuar me komunitetin lokal në mënyrën e duhur. Dhe më duhet të them që ndihmë që kemi marrë deri më tani ka qenë shumë e mirë. Gjithashtu të angazhohemi me mjedisin në mënyrën e duhur. Kolegu im pak më parë shpjegoi se si do të sigurohemi që puna që ne bëjmë është praktika më e mirë në botë. Përfundimisht ne besojmë që ky projekt do të jetë historik. Dhe pikë referuese që bashkë me partnerët do të jemi shumë krenar. Ne jemi shumë të emocionuar dhe të lumtur që jemi këtu dhe jemi pjesë e kësaj skuadre.